Libri, vera ime, pa të dashur, nuk e kam lexuar, por kam zgjedhur që ta marr me vete në pushimet e mia verore. Se për çfarë flet libri, unë do t'ju tregoj në episodin e radhës. Përshëndetje të dashur lexues. Uroj që pushimet tuaja t'i keni kaluar sa më bukur dhe gjithashtu uroj që t'i keni kaluar në shoqërinë e leximeve të librave më të mirë. Unë ju pata premtuar që erës tjetër do t'ju tregoja mbi librin Vera ime pa të dashur. Ashtu siç e dini edhe ju, ky ishte libri që unë zgjodha ta marr me vete në pushimet e mia verore. Ajo që mua më bëri përshtypje më shumë në këtë libër ishte kapitulli numër 2. Nëse pushimet verore bëhen të mërzitshme për ty, atëherë je pushtysen e duhur. Kjo që më bëri përshtypje sepse të tregonte shumë qartë dhe shumë hollësisht se si mund t'i kalosh pushimet të tua verore sa më bukur. Ky libër gjithashtu tregonte shumë qartë se si mund t'i menaxhosh ndjenjat ose dashurinë edhe në distancë, teksa protagonistët në libër, Koni, pra një vajzë adoleshente, e mbante dashurinë e saj të zjarrtë në distancë. Kjo gjë të tërhiqte dhe të bënte që ti të mos dëshirosh që ky libër të mbaronte. Ne na pëlqen të lexojmë për dashurinë dhe për mënyrën se si emocionet gërshetohen. E po, ja ku e keni një libër të tillë, ndërsa një paragraf që mua më duk shumë interesant është: marr celularin, çelësat e shtëpisë dhe portofolin, i fus të gjitha në çantën time të preferuar të shpinës, vendos syzet e diellit në kokë dhe në fund mbyll derën e verandës. Një shëtitje në qytet është gjëja e duhur për të shijuar summer feeling. Ndoshta do të ulem diku të anjë akullore ose do të ulem në park, poshtë një peme. Do të ndëroj paksa duke menduar për Filipin. Unë nuk naqa shumë gjatë leximit të këtij libri dhe u sugjeroj që të gjithëve që ta lexoni, sepse është një libër që lexohet në çdo kohë. Ndërsa libri që kam zgjedhur të lexoj për këtë javë është Unë them jo, një libër me 35 histori të mosbindjes heroike. Nga Spartaku te Darvini, nga Gandhi te Martin Luther Kingu, nga Jordana Bruno te Malala Yousafzai. Historitë e grave dhe të burrave që u kanë thënë jo pa drejtësive. 35 histori të jashtëzakonshme që rjetësojnë betejat të mëdha për lirinë. Histori të cilat mezi po pres që t'i lexoj dhe t'i ndaj me ju herës tjetër. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton të YouTube-it, Albas Media, dhe follow në rrjetet tona sociale. Më në takofshim herës tjetër.